Duke publikuar të dhënat Eurostat mbi shtetet me numrin më të madh të kërkesave për azil në 10 vitet e fundit, ku Shqipëria renditet e katërta, presidenti Ilir Meta ka bërë edhe një herë apel për hapjen e listave. Shqipëria nuk e meriton të renditet midis këtyre vendeve. Shqipëria meriton vetëm të ardhme europiane. Mjaft me drejtimin e gabuar të autoritarizmit, arrogancës, korrupsionit dhe marrëzisë, që po i varfëron dhe po lodh kaq shumë shqiptarët, duke i detyruar të largohen nga vendi. Shkruan Meta. Sipas tij, hapi i parë për rikthimin në drejtimin e duhur është respektimi pik për pik i marrëveshjes së 5 qershorit dhe mos devijimi prej saj as 1 milimetër.